Problemi me turinave mund të zgjidhet brenda 2 viteve në rajonin Pologut, për mungon vullneti politik dhe qasja serioze pushteti qendror, por edhe lokal. Këtë e thonë përfaqësues të Integrity Technology System, një kompanie shqiptaro-holandeze cila ka shprehur interesim që të investojë në Maqedoni dhe sidomos në rajonin e Pologut për ndërtimin e një generatori për përpunimin e mbetjeve, djegjen e tyre dhe prodhimin e energjisë elektrike. Tani për sa i përket zgjedhjes së problemit të mbetjeve urbane, neve kemi kontaktuar edhe me veçeverisjet lokale, do të thënë me kryetarët e komunave, duke ju ofruar një zgjedhje konkrete. Të ne kemi një prokur nga ITS, që është një korporat e përzier shqiptaro-holandeze, dhe të cilët kanë bërë zgjidhjen e problemit të mbetje urbane, do me thënë, në Elbasan, konkretisht, kanë bërë edhe i generatorin e përpunimit të mbetjeve, do me thënë, djegjen dhe prodhimin e energjisë elektrike. E njëjta korporat, më thënë, ka koncesionin ose partneritetin publiko-privat, që është një formë tjetër e bashkëpunimit mes pushtetit dhe korporatave që merren me trajtimin e mbetjeve. Dhe këtë forme kemi propozuar edhe për zgjedhjen e përgjithshme për gjithë mbetjet Maqedonisë. Ekologjistët thonë se projektet e këtilla zbatojnë në të gjithë Evropën dhe janë zgjidhja më e mirë mundshme. Ata apelojnë tek politika që projektet e tilla të merren seriozisht. Ka vido dhe ka stanu a zborë za projekt koje shto e identiqen së onje në koje shto se kujtë nëmno klika me lajkovi, në onje evropski reciklajni centri ili fabriki za otpad popularno në reqeni vë posledno vreme kaj nas. Bëhet fjalë për një projekt të njëjtë me atë të qendrave europiane të riciklimit, të cilat janë bërë shumë të njohura këtu tek ne. Projektet e këtilla do të zgjidhin problemet me mbeturinat në të gjithë Evropën. Atje është rregulluar me direktivë europiane, kjo është ajo që na duhet. Kjo është ajo që ka i mungon këtij shteti. Për atë fryje, shohim mbeturinat çdo ditë në çdo vend, mbeturina që nuk përdoret si duhet dhe neve na shkakton dëm dhe shpesh ndizet dhe na shqetëson. Duhet vetëm vullnet dhe politikan më serioz që më mirë të perceptojnë punën, tha Toni Nikushevski, ekologjist. Projekti i njëjtë është i ndërtuar në Elbasan të Shqipërisë duke shëndruar qytetin Elbasanit nga qyteti më i ndotur në Shqipëri në qytetin më të pastër. Ndërtimi i këtij impianti kërkon vetëm 18 muaj punë. Impiantet të këtilla ka në 1700 në të gjithë botën, ndërsa mbi 340 janë vetëm në Evropë si mënyra më e mirë për djegjen e mbeturinave, duke shkaktuar ndotje minimale. Me impiantet të këtilla mbeturinat thënë në të holla duke prodhuar energji elektrike dhe mbetje tjera fitimprurëse.